Mirë, ky është edhe informacioni i fundit që na vjen nga administrata Biden, duke qenë se është në ditët e fundit përpara se Donald Trump me datë 20 janar 2025 do ketë ceremoninë e inaugurimit. Ndërkohë me sa duket gjithë përpiqen që të kenë një sy në Siri dhe ta mbajnë situatën nën kontroll, duke qenë se është e qetë, duhet thënë aktualisht. Si gjithmonë, kënaqësi për të folur me profesorin Xhavid Shala, ekspert në fushën e sigurisë, për diskutuar tashmë kryefjalin e këtyre ditëve, Siria. Profesor, përshëndetje, kënaqësi edhe një herë. Faleminderit për ftesën. Si ke parë këto zhvillime, doli një tjetër shtet, një tjetër problematik në një zonë të përafërt gjeografike ku kemi diskutuar edhe të tjerat. Është i njëjti kompleks rajonal sigurie, nëse do ta marrim shumë me teoritë e sigurisë, është i njëjti kompleks rajonal sigurie, por që i shtohet edhe një problem më tepër. Tashmë pra konfliktit që ishte midis Izraelit, Hamasit, Izraelit dhe Iranit, Izraelit dhe Hezbollahut që u përfshi Libanit, tashmë i shtohet edhe një problem tjetër këtij kompleksi rajonal sigurie. Ana mirë e kësaj është sepse u mbyll një periudhë e dhimbshme 13 vjeçare e popullit sirian dhe në fund fare i fitoi të drejtat e tij, e përmbysi regjimin e Asadit. Situata tashmë, siç e thatë ju, duket në aparencë duket e qetë, po në ndëdhej dhe në tërësi ka problematika. Konkretisht duket sikur ka një dorëzim paqësor të pushtetit. Kryeministri i caktuar apo ish kryeministri i një krahine që ishte HTS me akronimin e HTS-s, është caktuar tashmë kryeministri i gjithë vendit, bën një takim të dy qeveritë, pra qeveria në ikje dhe qeveria që merr pushtetin, bën një takim të përbashkët dhe normalisht për të patur një vazhdimsi paqësore të pushtetit. Ndërkohë në terren duket që situata është e qetë, paktën në Damask, kështu raportohet, dhe bankat kanë filluar të funksionojnë. Organizata HTS-ja ka porositur luftëtarët e vet që të tërhiqen nga rrugët, pra rrugët të duken të qeta, të jenë nën monitorimin e policisë dhe të forcave të sigurisë së HTS-s. Pra duket sikur kanë qenë përgatitur për një kohë për një zhvillim tillë, sepse këto janë situata shumë interesante. Kjo është një situata ndërkohë që kanë filluar edhe shërbimet në qytet të pastrimit të rrugëve etj. Pra janë shenja duken të mira. Duket e qetë, duhet thënë situata. Duket që e qetë situata, por tashmë ka aktorët të tjerë rajonal të përfshirë ose që kanë interes drejt për drejt ose indirekt në këtë, janë të shqetësuar. Turqia konkretisht dhe Izraeli janë dy shtete të cilët janë fqinj, por që me sa duket janë përfshirë më shumë në këtë problem, në zgjidhjen e këtij konflikti, por edhe mundet edhe në acarimin e këtij konflikti. Konkretisht Izraeli po përdor masivisht bombardimin e disa zonave, sidomos të depove të armëve, të depove të raketave, pra po përpiqet ta zerojë gjithë potencialin ushtarak të regjimit Asadit. Po tashmë regjimi Asadit ka ikur, nuk është më regjimi i Asadit, por siç duket ata ndjejnë kërcënim këtë punë, duke llogaritur që HTS-ja ka pasur një origjinë nga Al-Qaeda etj. Pra edhe po përpiqen që të dëmtojnë sa më shumë potencialin ushtarak të Sirisë, sepse Siria ka qenë një problem i madh në raporte me Izraelin dhe Siria ka qenë shtet i fuqishëm, nuk është në aspektin ushtarak, nuk ka qenë pavarësisht situata që ndodhen nga pranvera arabe dhe këtej. Siria ka qenë ndikuese, ka patur ndikim në zhvillimet rajonale. Ndërkohë që përveç Izraelit është Turqia që bën i ka syt te Siria, po. Te Siria, Turqia ka interesat e veta të sigurisë kombëtare, absolutisht, sepse ka patur një zonë tampon në kufirin e saj që e ka kontrolluar nëpërmjet duke patur ndikim ke HTS-ja dhe edhe tek forcat e tjera që ishin të mbështetura nga Turqia. Por synimi i Turqisë ishte që ta spostonte ndikimin e forcave që, siç thot ajo, janë në ndikimin e Partisë Komuniste të Kurdistan.